Gongu, gongu, haj. Lene, lene. Dy fermerët e dënuar për shkeljet e rregullores kanë hartuar një skemë mashtrimi kundrejt vip-ave të tjerë. Po tum për vete, do e marr përsipër kanalizimin. Një kurth për të cilin janë në dijeni kryefermeri Florjan Agalliu dhe Valer Kolnika. Por më hapçi sportën edhe kovën po të them vëlla. Nga ana tjetër, Albano Bogdo dhe Dijonis Biba nuk ja dolën të braktisin shtëpinë e fakirit, edhe pse Agaj nuk ka mbajtur fare rezerva sa i takon angazhimit të tyre në punët e fermës. Të njëjtin fat kanë patur edhe antarët e tjerë të skuadrës blu, të cilët gjenden në televotim për më të preferuarin. Punët tek stalla duhet i kryej ekipi që është në televotim. Pra Jessica, Mariana, Gloria, Niko, Renisi, Valeri dhe Albano. Ndërsa fermerët e tjerë kanë arritur një nivel tjetër të njohurive mbi përgatitjen e bulmetit. Çfarë punë bën me Valer? Oh, Valer, çfarë punë bën? Egzon Berisha dhe Artemisa Kusi morën kohën e nevojshme për të njohur fermën, ndërsa sot në mbrëmje imuniteti i tyre merr fund. Me ke, e lidhëm shumë me Xhesin duket, ha? Konkurentët nuk kanë shpëtuar dot nga ethet e eliminimit të sotëm, ku do të ketë një përballje kokë më kokë mes dy vipave që janë votuar më pak. Flor, më pak fjalë, ti mendon që unë dhe Valeri dalim dy pak më të preferuar? Nga ana tjetër, ka patur përplasje të forta dhe debate mes disa fermerëve, dhe shkak është bërë ndarja e punëve. Sot në mbrëmje, duke nisur nga ora 21, live në ekranin e Vision Plus, Agaji i fermës VIP do të përballë konkurrentët në një sfidë që do të trondisë marrëdhëniet mes personazheve. Harmonia që shohim në dy kanalet e dedikuara të platformës Tring ka nisur të prodhojë pikpyetje.